Përshëndetje miq. Sot në këtë video kam zgjedhur një temë në lidhje me 5 gjëra për të cilën universi ju bën ose ju ka bër surprizë. Pse e them këtë? Sepse pjesa dëmuese e shikuesve të mi sigurisht ndoshta patjetër më shumë se 2 vite që jeni të lidhur me shpirtin dhe nëse ju e keni ndjekur pikërisht keni qenë të hapur dhe e keni ndjekur shpirtin tuaj sigurisht që sot para meje ju e keni këtë surprizë që tash universi ju ka ofruar. Kuptoni që nuk ka sekret që universi pikërisht që të mos e dim ne. Por është një gjë që universi është për të gjithë njësoj i hapur, sepse në fund të fundit ne jemi krijuar për të jetuar në këtë hapësirë. Sigurisht ndoshta shumica nga ju tashmë dini kush është universi, jeni ju, jam unë, ose Zoti, ose krijesa, pra çfarë doni që ta quani, pra gjithë kjo ekzistencë. Ndërkohë, përse neve duke menduar, pra me mendjen, duke menduar që ne çdo gjë kuptojmë, vjen një moment ku ne me të vërtet kuptojmë që ne nuk dim asgjë. Dhe çfarë ka të bëjë me, do të thotë si ta kuptoni, mendoni kjo ka të bëjë pikërisht me qëllimin e jetës tonë, nuk ka rëndësi në jetën e parë apo dhe tani me shpirtin, që jemi të lidhur me shpirtin. Mendoni që qëllimi për të cilën ne e kuptojmë, në thonjsa, duhet të dini që në vetvete ne jemi të zgjuar të pazgjuar. Në momentin pikërisht fillimi i asaj që ne kuptojmë me qëllimin është që ne jemi 95% të programuar pikërisht për atë që nuk dim dhe me të vërtet nuk e dim. Pra 95% mendoni sa shumë dhe 5% është pikërisht ajo që ne dim dhe pikërisht tjetër ajo që ne dim po që nuk e dim. Pra mendoni tre gjërat të qëllimit. Pra që nuk dim dhe me të vërtet nuk e dim, që dim dhe pra që dim dhe që dim po nuk e dim. Për t'ja u shpjeguar më pak pikërisht është çfarë ne dim? Çfarë ne dim që ne lindim, ne do vazhdojmë shkollën, ne do me thënë, do vazhdojmë në mbasi të kemi mbaruar shkollë, profesion apo diplomë, të hymë në punë, mbasi të kemi mbaruar punën, jo ndoshta, por do lidhemi, sepse universi ka dy gjëra që duhet të dini, ka frikën, ka dhe dashurinë. Pra, dashuria është një mrekulli ta kesh, dhe mbasi të kemi krijuar një lidhje, martohemi, bëjmë fëmijë, edhe pastaj vazhdojmë me atë punë që kemi derisa të dalim në pension dhe të presim vdekje. Pra, në një farë kuptimi, kjo është ajo që ne dim. Tjetër, çfarë ne dim dhe nuk e dim, gjithkush nga ju, po marë në këtë rast, e zëm që jeni diplomuar, okay, jeni diplomuar, me diplomën e morët diplomën edhe me atë diplomë filloni punë. Jo vetëm dikush mund të filloj punë, dikush edhe mund të mos filloj, sepse si meren diplomat në Shqipëri, sigurisht që ka vende pune, në qofë se Shqipëria është 3 milion edhe diplomohen po 3 milion. Dhe vendet e punës nuk janë për të gjithë, gjithsesi. Mënyra e, do me të në këtë ras, pra në qfarë dim, ne morëm nga shkolla, pra arritëm e morëm diplomën dhe u futëm në një punë. Okej, okay, mirë po qfarë ndodhë, ne rrim në atë, pra, vazhdojmë punën, ashtu si që mësojmë, e mësojmë atë punë që bëhet zakon dhe
për ne mbaron. Pra shko në punë, ktheu në shtëpi, shko në punë, ktheu në shtëpi. Dëgjo pavërtësinë e domethënë të mediave të ndryshme që bëjnë më tash, sepse gjithçka kamuflohet, gjithçka bëhet rregullohet për të na treguar që jeta është një mrekulli. Po shpirtrat të mrekullueshëm, ju që jeni të pazgjuar apo ju që jeni të zgjuar, gjatë gjithë jetës që keni jetuar, ka qenë jeta juaj mrekulli, ka qenë një vit të drejtë apo ka qenë herë ngritje, herë hyrje, herë zbritje. Gjithsesi, tani të kuptojmë që universi gjithmonë na ka përshpëritur që të gjithëve, që të gjithëve, sepse ka qenë jeta e tillë. Pra, kur ke pasur diçka që nuk shkon, çfarë ke bërë, çfarë ke vepruar? Pikërisht është ajo që neve kemi vepruar në bazë të mendjes, sepse ashtu i kemi parë gjërat. Domethënë pikërisht unë, ju kemi qenë fëmijë dhe kemi parë në marrëdhënie që diçka nuk shkonte, dhe pikërisht në atë e morëm me vete, e troqëm me vete. Tjetër, në qoftë se ke qenë një fëmijë si unë që kemi ardhur nga prindër për të cilët kam punuar fort dhe ne na varnin çelsin ose unë kujdesesha për motrën time ndërkohë që isha fëmijë, çfarë ndodhi është që pikërisht në këtë moment prindrit punonin fort se donin të na mbanin ne, sepse është jeta. Por ata kujtonin se domethënë duke punuar fort do të na krijonin ne pikërisht një lloj mirëqenie. Dhe pa i gjykuar sepse ata janë munduar, çfarë ndodhi është që ne pikërisht nuk morëm dashurinë që duhet. Por këtë dashurinë nuk e morëm sepse dhe ata nuk e dinin vetë. Pra çfarë ndodh ne, ky është qëllimi që ne dim por që nuk e dim. Pra, ndërkohë që prindrit mendojnë të na, si thua, të kujdesin për ne në anën e mirë, tjetra është që ne nuk dim se si ta lim, ose edhe nëse dim, pra sepse e dim, është që ne do të marim eksperiencën e prindrëve tanë. Tani, tjetra është çfarë ne nuk dim dhe nuk e dim. Është pikërisht pavetëdia mendore për të cilën në jetën tonë shumica që buajnë është sepse gjithçka është e krijuar dhe kjo është e fuqishme, pra pavetëdia mendore. Pse është e tillë? Sepse ne, pra kudo që të jemi, ne marrim me vete të gjithë eksperiencën që kemi parë nga e kaluara dhe këtë e vazhdojmë në të ardhmen. Kuptohet, gjithçka është në ndryshim, domethënë nuk është se gjithçka ne do të rrim ashtu siç kemi qenë, por pjesa dërmuese qëndron me ato që ne kemi marrë me vete, pra që kemi parë nga familja, nga fisi, nga shoqëria, nga besimet e të tjera e tjera, për të cilat edhe pse nuk kanë qenë, pra ka qenë një rrugë e vështirë për ne përsëri kemi, do me thënë se jeta vazhdonë, por çfarë jete kemi marë? Kemi marë pikërisht jetën e prindëve. Atë që nuk e arritë të prindrit, atë e kemi dhe ne. Dhe çfarë do të kuptonë me këta? Në qofë se prindrit ta ndolen me pension, edhe unë, si ata, do dalë me pension, shpita të rekolushëm. Kjo nuk do të thotë se të gjithë do dalim me pension dhe do të punojmë. Por çfarë ndodh është që për shembull unë e mora diplomën dhe unë mjaftova me atë që unë kisha. Ndoshta zhvillimi i internetit për të cilën ka filluar 10 vjet përpara, domethënë dhe më shumë sepse hyri, mendoni në qoftë se unë isha zgjuar, unë sigurisht shpirtat të mrekullueshëm këtë mision që po ja para ju sot, pra që e kam këtë aftësi, që për të cilën unë nuk e dija, unë pikërisht këtë, në qofë se do të kisha filluar para 10 vjetës, pra do isha, nuk do rria vetëm atë, do me thënë që kisha mësuar nga të tjerët, pikërisht do të, duke u lidhur me shpirtin, do të isha e aftë, pikërisht të paraqitem ashtu si po paraqiten tani para jush. Pra mendoni që surpriza e universit është që ne na jep bollok. Dhe bollokun mos e kuptoni që është si diçka e tillë. Ju lutem shpita të mërkullu shumë, shumica bollokun e kuptojnë që
të kesh para, të kesh pasuri, të kesh makin, të kesh, do me thënë, një rogë të mirë, vjetore ose mujore si mund të keni, etjera, etjera. Gjithçka të kësaj natyre jetë ekziston në univers, ekziston, sepse kështu është krijuar, gjithçka është krijuar, gjithçka është energji. Por nuk është pikërisht materia e ajo që je bollokun. Të kuptoni që bolloku nuk ka të bëj me materien, bolloku ka të bëj me atë që në qopë se një ndjehemi në pache, në harmoni, me jetë pa stres, ne kemi bollok, pra në çlidhje, në shëndet. Që është pikërisht kryesorja, sepse shumica ju e dini që kanë bën bollokun, dhe tani atë bollokun që e kanë krijuar në jetën e tyre, po e shesin për t'i dhënë trupit shëndet, pra mendoni. Pra bolloku ka të bëjë me atë që në kur ti je në paqe, kur ti je në qetësi, kur ti je kënaqesh me atë që ke, ti je i sigurt që ju keni një trup të mrekullueshëm, një mendje të mrekullueshme, emocione të mrekullueshme, shpirt të mrekullueshëm. Por tjetër bollokun është pikërisht këto emocione të këndshme, pra kush të bën ty të lumtu, kush të bën ty të kënaqesh në atë, kjo është bollaku. Pra le të kuptojmë kush janë surprizat që na bën universi me bollakun dhe pikërisht kush janë ato. Ndërkohë të dini që në çdo fazë, domethënë në çdo fazë të jetës, qoftë parazimit, qoftë edhe tani që ne jemi zjuar, edhe pse ne jemi pesimist, ose me ankth, ose me frik, ose depresion, e të tjera, e të tjera, të jeni të sigur që universi ne na përshpërit, dhe ju shumë shpejt do të kuptoni që me të vërtet, kur ju filoni dhe hapeni, pra jeni të hapur, jeni të vëmendshme, do të kuptoni që përsëri ka shpresë, ka shpresë shpirtat të mrekullueshëm, se unë u zjova, ju jeni zjuar, dhe kur u zjuam, mendo si ishim, do me thënë, me të vërtet çfarë po ndodh me ne. Por ju tani që ndiqni këtë video, ju keni ardhur, ja, pra jeni rritur, jeni shëlluar, jeni rritur dhe kuptoni që ka shpresë, ka ndryshim, ka surprizë. Pikërisht kjo është ato që universi ne do të na surprizoj ose do të na befasoj me bollat. Kush janë pesë gjërat? E para që të kuptoni është që ju ndjeni optimist në lidhje me pikërisht në jetën tuaj. Pikrish sepse si ishit në fillim shpirtat të mrekullushëm. Dhe ndoshta dikush, unë besoj që duke lexuar titullin, dikush që është, nuk është në gjendje të mirë, besoj që do ta dëgjoj këtë, dhe në qoftë se je pikrish që nuk je, pra je pesimist, je pikrish në vështirësi, duke kuptuar këtë dhe duke dëgjuar këtë video, të jesh i sigurt që keni shpresë. Pra le të flasim tani për ju shpirtrat që do me thënë, e kuptoni që do me thënë, jeni optimist për të ardhmen tuaj. Pse? Sepse ju bëni një lloj pikrisht ju befasojni nga universi. Në momentin që ju ndjeheni që me ju ka një ndryshim, pikërisht kjo është surpriza që ju bën universi. Pse ndodh? Kjo ndodh sepse ju pikërisht duke ndjekur, duke qenë i hapur me shpirtin, pra në momentin, pra do, sepse shpirti jot jeton shpirti mrekullueshëm, ti i bën pyetje vetes si të dal nga kjo gjendje. Në momentin që ti i bën pyetje vetes si do dal nga kjo gjendje, pikërisht kjo është bolloku i universit, kjo është surpriza që ju jep universi. Pra të keni parasysh që sa më shumë ju ta ndjeni këtë, sa më shumë ju pikërisht të ndjeni çdo ditë me shpirtin, të lidhur me shpirtin, të jeni të sigurt që kjo është ajo që ju ndjeni optimist me të ardhmen, pra çdo ditë, edhe pse ka në cep diçka që nuk shkon,
përsëri shpirtrat e mrekullueshëm. Ju jeni të lidhur me shpirtin dhe shpirti është aq i fuqishëm, vetëm dëgjoni shpirtin dhe domethënë kur them dëgjoni shpirtin, domethënë mos e gjykoni mendjen, mos e gjykoni veten, qëndroni në konfidencën tuaj. Dhe pikërisht në këtë moment është që gjithçka në çdo moment, qoftë kur nuk jeni mirë, është që në cepin tuaj edhe mund të ndodhi diçka, sepse na testonin universi, mund të ndodhi diçka që nuk është mirë, por përsëri ju do ta kuptoni që ka mrekulli, ka optimizëm, pikërisht është në cepin tuaj, është në ju, është afër jush, është në brëndësi të shpirtit tuaj. Pra, të kuptoni që kjo është sa më shumë ju të hapur të jeni, sa më shumë optimist të jeni, pikërisht kjo është që është një nga surprizat ose bolloku, pra surpriza e bolloku të universit, sepse shpirtat të mrekullueshëm të jetosh jetën me optimizëm, ta pranosh, të zjedhësh, pra ta pranosh situatën që ke ashtu si është, të zjedhësh të mirën, pra paqen, të zjedhësh paqen, shpirti mrekullueshëm, përse duhet të grindemi, përse duhet të ziremi, përse ne nuk jemi, ne jemi qenie njerëzore, ne jemi të rilindur për të jetuar, për të respektuar njëri tjetrin, dhe pikërisht duke zjedhur paqen dhe duke qëndruar optimist, edhe pse jeta nuk është në një vit të drejtë, por është e ngritje e rylje, sepse ju e dini tash si ishit, si jeni, pra po t'i bëni këto krasime, pikërisht kjo se para që ju jeni, e ndjeni që jeni optimist, dhe kjo është një nga surprizat, pra është një atyoj që është bollok universit, bollok që do të thotë jetosh në paqe, në lumturi, në pa stres, pikërisht është ajo që duke jetuar me këto, ju jeni shëndetshëm, ju jeni pikërisht i lumtur me jetën dhe keni aftësi për të vazhduar qëllimin e jetës, për të cilin do të vazhdojnë pikët e tjera. E dyta është që ju merrni shumë dhurata. Çfarë kupton kjo? Kjo kupton që në këtë moment shumë nga ju, pra duke qenë të hapur, duke qenë të hapur, në çfarë do lloj momenti që të jeni, qoftë për shembull ezëm që je prishur nga një marrëdhënie, qoftë që je i sëmur, qoftë të çfarë do lloj të apo si ju vinë. Unë do të marë, sepse dua që t'ja u bëj paka shumë në me shëmbuj, por të dini që surprizat janë të tila. Dikush mund të marri një testament, dikush mund të marri shpitere, dikush mund të filloj pun të re, dikush mund të krijoj marrëdhënie të re, dikush mund të, jo vetëm krijoj marrëdhënie re në këtë sprezëm, jo vetëm se mund t'jesh i lidur, pra mund t'jesh në marrëdhënie, por marrëdhënia të hy në një marrëdhënie më mirë se çishit më parë. Pra pikërisht të bëhet më e mirë. Ndërkohë tjetër, do të them të kësaj natyre, që merrni surpriza. Ndërkohë, për shembull, unë shpirtat të mrekullueshëm, si ishte, në momentin që unë isha në proces të divorcit, pra akoma nuk isha ndarë zyrtarisht, unë pikërisht edhe pse ishte, sepse isha akoma në atë, do me të nuk isha, nuk e dija se çto do thoshte lidhja me universin, askush nga ju nuk e di, edhe sepse po ta dinim, ne do kishim pas jetën e lumtur, ashtu si shumë shpirtra për të cilët kanë, pikërisht kanë qenë të lidhur me shpirtin e tyre, me universin, qofshin edhe me, nga ana mendore, por pikërisht edhe me shpirtin që kanë dhënë shumë kontribut në historinë, është që neve pikërisht duke mos e ditur çfarë ndodhi me mua, shpirtat të mrekullueshëm, unë bëra kërkesë për shtëpi dhe çudit, jo çuditërisht, por surpriza e mrekullueshme është që universi më dha shtëpi shumë shpejt në një kohë që ralla, sepse është e tillë, ju e dini tash, ralla për të gjetur shtëpi është pikërisht është këtu, sikudomos ku jetoj unë, është shumë, domethënë duhet të presësh shumë, sepse vetë popullsia këtu është më shumë e plakur, edhe pjesa dërmuese kanë shtëpi, i mbajnë pra
jetojnë në shtëpitë tyre, nuk shkojnë për këto shtëpitë, vetëm në shtëpitë kujdesit, sepse kuptohet mirëqenia, domethënë është rritur, pra niveli i jetesës është rritur dhe pikërisht kjo është është e vështirë, por shtëpitë mrekullueshëm. Mua universi më uroi me shtëpi, dhe jo vetëm që më uroi me shtëpi, po më dha dhe numri 58 për të cilën unë kuptohet duke u lidhur me shpirtin, me intuitën time, domethënë sepse jam kërkuese zbulova dhe pse është numri 58, pikërisht që është numri 4 sepse 58 bëjnë 13, 31, 4 dhe ky numër çfarë është, është numri i ditëlindjes time. Pra është numri i qëllimit i jetës time dhe nëse do të merrni numrat 5, sepse janë numri angjëllor 5 dhe numri 8, do të kuptoni që numri 5 është numri i pavarësisht, numri i liris, numri që, do me thënë, unë jam me të vërtet një kryuse, dhe numri 8 është numri i suksesit dhe me të vërtet shpirtat të mrekullueshëm. Që kur jam zjuar dhe që kur ndoqa rrugën e shpirtit, jeta ime është e mrekullueshme në të gjitha aspektet e jetës time. Në shëndet, në paqe, në harmoni, në lumturi, edhe në pasuri shpirtat të mrekullueshëm, por pasuria më e madhe është pikërisht pasuria e qetësisë shpirtërore. Pra kjo është surpriza që na bën universi edhe me bollokun në kuptimin e dhuratave. Pra sepse në fund të fundit këto dhurata, pra të kesh një shtëpi, të kesh gjithçka, ne nuk i kërkojmë shpirtrat të mrekullueshëm kur ne jemi në shpirtin, kur ne jemi me paqe, kur ne njohim ligjin e imagjinatës, pra të supozimit, ligjin e tërheqjes, ligjin e bollokut që është jo vetëm jep, po edhe, pra jo vetëm të marrësh, po edhe të japësh, pikërisht duke njohur këto ligje, sepse universi ka shumë ligje, ne jemi, ne pikërisht çdo gjë na vjen në mënyrë të lehtë. Edhe atëre kur ju e mendoni si është e mundshme, po shpirtër të mrekullueshëm, gjithçka është e mundshme kur ju jeni në paqe, në harmoni, pa stres, jeni të hapur me universin, e ndjeni atë që doni, e ndjeni që ndroni optimist, pra nuk lëkundeni, dhe të jeni të sigurt që gjithçka për atë që ju ndjeni dhe kërkoni, e supozoni, imagjinoni, pa luhatje, pa domethënë që të mendosh që e bërë edhe se s'po do me thënë, duhet të jeni të durueshëm, duhet të jeni të hapur dhe të qëndueshëm dhe optimist, pikërisht kjo është që universi ju bën surprizë me dhurata. Pra, të mos ju vitë që di që befasoheni dhe dhuratat janë nga më të ndryshmet, ju tash mi dini se i ndjeni në shpinë tuaj edhe, por dhurata me mrekullueshme, shpirtër të mrekullueshëm, është të jeni në paqen e vetes tuaj, duke që në paqen e vetes tuaj, duke që në dashuri me veten tuaj, mrekullia më e madhe është që ju jetoni, ju jeni të lumtur, ju pikërisht keni një harmoni në familje dhe kudo që të shkoni, edhe në qofë se jeni në punë, që për momentin, le që puna do ju shkoj më letë, pse, sepse ju jeni në qetësi, edhe në qofë se mendoni që punën për momentin nuk e doni, por do t'a bëni sepse është mjetese, është me të vërtet shpirta të mrekullueshëm, ndërko ju duke qënë të hapur me universin, duke qënë pikërisht, duke imaginuar atë që kërkoni, ndërko pa lën punën si që nuk pa e lë unë, ndërko të punoni për atë që ju vjeni që do t'ja u shpjegoni në vazhdim, pikërisht gjithçka arrijet, por jeni të hapur me universin në çdo moment dhe në çdo kohë, të qëndroni, ta ndjeni, sepse thazë njerë, universi, nuk, ju lutem, ju mund të shkruani çfarë të doni, ju mund të thoni çfarë të doni, në qofë sa të që shkrua, në qofë sa të që thua, nuk e ndjen,
Universi ndjenë energjinë, kur them energjinë, me tërmën pëse se ne ndjemi të lidur, pra ndjenja, kur ti ndjesh dhe ndjenja të që thua, ti thua unë jam e dashur dhe ti kur ndjenja të, është me të vërtet një mrekulli shpirtat të mrekulluashëm. Nuk kam qarë ju themë shumë, ju kam thënë dhe ju themë gjithmonë, për çdo lloj që ju keni, qoftë anës jo të mirë, qoftë anës të mirë, është ndjenja, nëse ndjeni emocionet jo të mira, ndjeni për çdo lloj, në çdo lloj momenti, ndjeni ashtu si ndjeni, ju pikërisht jeni, do më të njeni të lidhur, shëroheni, ndërko edhe në qofse ndjen diçka në lidhje, pra ndjen edhe nga ana e mirë, për shumë e zëm që kërkon një shtëpi, e zëm që qofse e beqare kërkon një marrëdhënie, ose kërkon një punë, ose kërkon diçka, ta ndjesh atë dhe duke ndjen, dhe duke qëndruar gjithmonë me këtë ndjenjë, ju riprogramoni pa vetë dijen mendore dhe mos ju vi çuditshme që gjërat vin dhe pikërisht në momentin që ju kur nuk e prisni, sepse sa më shumë ju t'i bashkangjiteni, ajo kur nuk do t'ju vjen, por lëreni të lirë dhe jetoni jetën. Tjetër është, e treta është, ju shikoni shumë sinkronizime. Pikëri shpirtat të mrekullueshëm, ju tashmi dini qa janë sinkronizime, se kam bërë shumë video, por unë duat ju them një gjë. Në fillim ju këto ju humni, përsa ko ju ju humni, ju nuk jeni të hapur. Duke mos qënë të hapur, sepse e vazhdoni me mëndjen, është pikëri ishtë që buani, pra tjeni të sigurt. Por tani, si të kuptoni sinkronizime që në momentin që ju hapeni, pra, bën pyetje që, do me thënë lute, sepse e ndjen veten, ti nuk je mirë me shëndetin, ti nuk je mirë me çfarë po ndodh me ty, ose në marrëdhënie me ty, pra kudo, pikërisht ti, do me thënë në moment, në qofë se ti do të gjykosh dhe do i thuash që unë e kam këtë marrëdhënie të keqe, sepse është tjetri, është, do me thënë e zëmë në një marrëdhënie, është partneri që më bën mua kështu dhe nuk e shef në veten tënde, pikërisht ju do të buani. Në momentin që ti ke, do me thënë, je në një marrëdhënie dhe kudo që ti jesh, në çdo lloj marrëdhënie, në momentin që ti je, pra fillon të shikosh në veten tënde, pra gjithçka ta shikosh në pikërisht përballë vetes tënde, të jeni të sigurt që ju do të jeni të vëmendshëm. Ju pikërisht jeni të hapur në këtë moment, sepse fillon të pranosh të shikosh gjërat në veten tënde. Ju keni shumë video shpirtat të mrekullueshëm në lidhje me to se si punohet, se si i merrni, si i bëni, nuk do të hy shumë se më zgjatem video, por të jeni të sigurt që ju pikërisht kur ju jeni me mendje, ju i humbisni këto, por në momentin që ju pikërisht jini me veten tuaj dhe shifni, sepse në momentin që ju të thoni, o Zot më ndihmo mua, apo kush është për ju, ose univers përse unë e zëm, përse unë vuaje, unë dua të kaloj nga kjo gjendje, unë jam gati të filloj të ndjek rrugën e shpirtit, pikërisht ju jeni të hapur dhe dy herë të hapen për ju, pikërisht dhe fillon ju të merrni sinkronizime dhe të thoni faleminderit dhe të keni parasysh, ju duhet të mos i ignoroni dhe çfarë ju duhet të dini në moment ju këto sinkronizime duhet ti ndiqni pikërisht, sepse i sinkronizimet janë numrat të njëjtë, sidomos numrat janë pa përjashtuar se çdo gjë ka efekt, unë ja u kam dhënë, por numrat janë që ju duhet të dini sepse ju jep rrugën e drejtimit të pikërisht shpirtat të mrekullueshëm. Në qoftë se ju dini se çka kuptim ka numri 1, numri 2, numri 3 deri në numrin 9, ju jeni pikërisht dhe e para që ta dini që çfarë është numri 1, është fillimi i jetës, qoftë në fazën kur jeni në fillim, qoftë në ciklin e ri, pra gjithçka ose numri 2 është pikërisht të jesh në harmoni, në balanc me veten tënde, si të arrish duke punuar, pra heqje emocionet të mira. Unë nuk do hy më se më zgjatem video, keni pikërisht si ti kuptoni numrat dhe çfarë është më e rëndësishme kur ju e shihni, jo vetëm që thoni faleminderit, por si u ndjeve në atë moment.
Çfarë kishe në mendje në atë moment? Çfarë ishte rreth teje në atë moment? Çfarë ishe duke bërë në atë moment? Çfarë ishe duke parë në atë moment? Pra jini të vëmendshëm me shpirtra të mrekullueshëm, sepse sa më shumë të vëmendshëm të jeni ju, aq më shumë surpriza është te ju, është në kraun të juaj, është në cepin të juaj. Pra, kur kjo është, kur ju e ndjeni që diçka e mirë, do me thënë, dhe thua, wow, e kështu, pikërisht është ajo ndjenja e mirë që ke, dhe kjo është ju duhet, dhe sinkronizimet të jeni të sigurt janë për të mirën të juaj, dhe në momentin që ju i shifni, pikërisht është që ju jeni në rrugën e drejtë dhe kjo është surpriza e bollokut, pra që do të arrini ose e keni arritur që jeni në paqe, në harmoni, në dashuri me veten tuaj. Tjetër është, ndërkohë që juve si të punoni me, do me thënë, me sinkronizimin, në qoftë se ju ndjeheni, pra si tuash, ndjeni që jeni me të vërtet, shumica nga ju ndoshta nuk e kuptoni që jeni të lidhur me shpirtin tuaj, ose më sakt e ndjeni që jeni, e ndjeni, por nuk e mendoni që pikërisht sa më shumë ju të ndjeni që ju jeni me shpirtin tuaj, aq më shumë ju jeni të lidhur me energjin kozmike, me veten tuaj hyjnore, dhe pikërisht kjo është që ajo ju duhet të keni kujdes në këtë moment, dhe me gjithmonë ju e ndjeni, kur jeni të lidhur me shpirtin tuaj, sepse vjen pikërisht në zorët e barkut, të ndjeni atë që ndjeni, se ndjehet shpirtat të mrekullueshëm për këtë, ose në lidhje kur e shifni veten e pasqyrë, syt ju qeshin, ju jeni tjetërsuar, pra pikërisht kjo është pjesë e sinkronizimit, pra e asaj që ti shef në moment, pikërisht, do me thënë, ndjehet gjithka shpirtat të mrekullueshëm, pra kjo është dhe një nga ajo surpriza e universit. Tjetër, ju ndjeni që jeni të thirrur për të ndihmuar të tjerët. Kjo çfarë kupton? Ndërkohë që ju jeni pikërisht në rritjen tuaj, sidomos kur jeni lidhur me zemrën, ju e kuptoni që ju doni të ndihmoni njerëzimin. Pse doni të ndihmoni? Sepse ju keni vuajtur vetë, dhe pikërisht duke qenë se keni vuajtur vetë dhe e kuptoni që është diçka e mirë me ju. E kuptoni që diçka e mirë është me ju. Pikërisht ju vjen keq, ndoshta jeni në marrëdhënie në familje për domethënë për pjesë start e familjes e tjerë, sepse kanë energji tjetër, por gjithsesi ju e kuptoni që doni të ndihmoni, por shpirtra të mrekullueshëm. Kjo nuk ka të bëjë që neve duhet jemi patjetër të dalim vullnetar për të ndihmuar. Do të thonë që meqense më thret shpirti tani dhe të vazhdoj për shembull të shkoj të ndihmoj vullnetarisht një organizat, në qofse shpirtit të thërët dhe të shkosh, por unë presupozoj me këtë që kur fjesht ndima është edhe brënda familjes tuaj, të silesh mirë me bashortin, duke u siel mirë, dhe pse ka energji tjetër, ose me fëmi tuaj, ose me tetash, pra mënyra, ose me fqinjin tënd, në qofse a i e ndjen që, e shep se ju e keni arritur, pikërish, sepse ju thret shpirti, sepse e keni këte energji, pikërish kjo është dhe një lojndime, jo vetëm në familje, por dhe jashtë, të respektoni, të bëni, e tjera, pa përjashtuar pastaj që do të vazhdoj edhe në pikën e fundit, pikërisht të mësoni që jo vetëm merrni, sepse i merrni, por dhe do të jepni, dhe pikërisht kjo është që universin e na mëson për ligjin e bollokut, dhe ligji bollokut është jo vetëm të marrësh, por dhe të japësh, ose sa më shumë ti do japësh, aq më shumë dhe do marrësh. Çfarë ndodh shpirtat të mrekullueshëm? Unë do t'i jap një shembull. Unë në jetën time nuk gjithmonë kam zgjidhur problemet vetë, se isha egoiste, unë jam kushi.
Edhe pikërisht kjo ishte një pengesë që unë vërtet e kisha, sepse arritëm duke punuar fort e lodhu e bëu, pikërisht arrita diçka pra nga pasuria materiale, po ishte ajo që unë nuk mora pasurinë shpirtërore, shpirtërat e mrekullueshme, nuk kisha qetësinë. Pse? Sepse unë vetëm ishte ajo që bëj, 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 jep, jep, jep dhe nuk dija si të merrja. Pra, çfarë do të thotë të merrja? Pikërisht, në qofse eks partneri kërkon të të më ndimon të mua, unë të shë ajo e arri se bëj vete, bëj vete, bëj, ose më kupton, ose biles një ras do t'ju tregoj, unë isha në, do me thëmë, ju e dini që unë shkoj në pyllë, unë tani sot kam disa herë që e bëj në shpi shpirtat të mrekullueshëm se ka qënë shi dhe ndërko në shi unë nuk mund t'a bëj se dëmtohet aparati, pra nuk mund t'a bëj shpi, apo të vëçadrë, nuk ka kuptim, po gjithsesi të jeni të sigurt. Dikur, do me thëmë, kur isha në procesin që vazhdoj e shkoj, ishte një invalid me karroca dhe në pyll po mblithe ca lule. Unë kaloj, sepse është ajo thirrje që ne kemi për të ndihmuar. Edhe i them personit, të lutem, a mund t'ju ndihmoj? Edhe pse e shifja që ai me zi po e bënte, se ishte me karrocë, me zot të ulur, a invalid. Me zi po shkulte apo bënte, më tha mua, jo, faleminderit, kuptohet që unë do ta lë sepse kur nuk do. Pikërisht kjo është ajo që neve, do me thënë, nuk e pranojmë atë, pra që të kuptojmë ligjin që jep dhe merr. Pra, në qoftë se ju pyesni dhe t'jeni të sigurt, bëni pyetje, pyetni dhe pra të që ju pyesni, t'jeni të sigurt do të merrni. Unë gjithmonë pyesja, univers, më shfaq për shembull diçka, më trego para syve diçka ose më jep këtë muzikë ose më jep atë, bum, vinin gjërat dhe vinë shpirtrat të mrekullueshëm. Por një gjë nuk ju sjell universi, qoftë ti thua, ej univers më jep para, shpirtrat të mrekullueshëm, para janë energji, është vërtet është e këtij universit. Por ju e ditni tashmë se si mund të afroheni në para. Kjo nuk do të thotë që ju të punoni fort, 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 por paraja vjen kene dhe është edhe lotaria, do me thënë, kur ti e ndjen që pra vjen një ide, pikërisht, po këtë do t'a ja pikërisht në, pra të jeni të sigurt që ju sa më shumë të jepni, aq më shumë do të merrni. Dhe pikërisht tani në pikën e 5, ju do të merrni pikërisht udhëzime nga intuita juaj. Inshallah nuk më mbyllet. Çfarë do të thotë kjo? Shumica nga ju, biles që kur ju, pra në momentin që ju lidheni, do me thonë me shpirtin, sepse një lidhemi që në fillim ne kemi një intuit, kemi intuit shpirtat të mrekullueshëm, pikërisht si hyni në videot, që kudo që shkoni, qoftë në videot e mia, ju keni një intuitë sepse shpirti ju sjell, pra ju jeni të lidhur me energjinë dhe pikërisht me shpirtin. Shpirti është intuita, shpirtat të mrekullueshëm, shpirti është ndjenja. Ti u ndjeve, nuk u ndjeve mirë dhe pikërisht intuita jote të solli. Mendoni që shumica nga ju keni arritur, si arritët të rrisni aftësi, si të arrit të ndjeni atë që ndjeni. Pikërisht intuita është një surprizë që ju bën universi dhe kjo intuit vjen në rritje, në rritje. Ju filloni të kuptoni edhe më shumë, ju filloni të kuptoni, të stabilizoheni, të qartësoheni. Pra gjithçka nga këto vjen nga intuita i brendshme. Pikërisht ai zëri i brendshëm që ju thret, ato zorrët që u bën gërë kur jeni në fillim të fazës ose kur doni të shëroni hi apo mtetas. Pikërisht kjo është intuita. Pra sa më shumë ju të jeni, do me thënë, të ndiqni intuitet, aq më shumë është edhe pikërisht ajo që ju të, do me thënë, e kuptoni që jeni pikërisht aftë për të bërë diçka. Tjetër është që ndoshta, si ta kuptoni, ndoshta çuditërisht të vjen një ide, edhe për shkakun po marr në këtë rast idenë që do të blesh një loto, ti nuk e luajtur ndonjëherë dhe por ajo ideja të vjen edhe atëherë ti shko dije këtë, sepse ndiqe këtë ndjenjë. Pra ndiqe sepse shpirtat të mrekullueshëm shumë njerëz e kuptojnë pra ligjin e tërheqjes, nuk e kuptojnë mirë. Por ti jeni të sigurt kur kjo vjen si ide, pra vjen si ide që do me thonë, ok, të vjen në moment si surprizë, pikërisht shkoj edhe ndiqe këtë ndjeje dhe ndiqe, pra bli lotot, lëre, do me thonë, mos ju bashkangjit,
por vazhdoje këtë dhe pikërisht duke ndjekur këtë, do të vinë dhe shumë të mënda. Tjetër mund të vinë një ide për të bërë diçka, do me thënë do të bësh diçka, pikërisht atë ide që të vjen, për atë interes që ke që e ndjen që do të bësh, pikërisht kjo është, ajo të, kjo është intuita, pra sa më shumë të ndjesh atë, sa më shumë, kjo nuk do të thotë që do të filloj direkt, kjo vjen hap pas hap i shpirtat të mrekullueshëm. Sa më shumë ju të kënaqeni me jetën, sa më shumë ju të kënaqeni për atë që doni, çdo gjë është, pra pikërisht kjo është intuita për të jetuar jetën. Tjetër, të jeni të sigurt që ju vinë, sepse vetë, në qoftë se ju në moment keni qenë intuitiv, por keni ngecur, pikërisht në qoftë se kjo intuita në moment ju ka ngecur, pra dhe thoni, o, po, unë isha shumë, por tani pse s'po arri dot, pikërisht, ndoshta jeni të bllokuar, prandaj hyni dhe një herë, gjeni zorët e barkut, dhe duke i ndjerë zorët e barkut, duke u lidhur me energjinë, përsëri ju do të merrni informacion, përsëri ju do të lidheni, prandaj vazhdoni, intuita vazhdoni, ju vjen dhe ju ditet më shumë me lutjet, me afirmimet, me meditimin, vazhdoni në natyrë, sepse thjasht lidhja jon, pikërisht universi ju ka marrë, kur, dhe sidomos kur jeni intuitiv, pra që është rritur, ju ka pikërisht ja u ka marrë kurrizin, çfarë do të thotë që ju jeni lidhur me energjinë kozmike, pra ju jeni unik, mendërisht, shpirtërisht, emocionalisht.